Një tjetër incident është shënuar brenda radhëve të policisë. Efektivi shqiponjave Adrian Meta ka nxjerrë armën e shërbimit dhe ka qelluar në ajër duke rrezikuar qytetarët. Ngjarja rënd ka ndodhur mbrëmjen e SHN-s. Burimet bëjnë të ditur se efektivi Meta jashtë orarit të punës punonte si truproje. Personi që ruhej nga efektivi ka patur një përplasje me një tjetër qytetar. Ky i fundit më pas ka shkuar për t'u sqaruar me disa shokë të tij. Efektivi pasi është përfshirë në konflikt ka nxjerrë armën e shërbimit dhe ka qelluar në ajër duke terrorizuar qytetarët. Ky nuk është rasti i parë që efektivët e shqiponjave përfshihen në ngjarje të tilla. Pak ditë më parë, kolegët e Adrian Metës u përleshën me një tjetër efektiv të Vlorës në zonën e Laprakës në Tiranë.